Shumë persona shpesh na pyesin, a keni banesë që ka metrazh shumë të vogël, por e cila është shumë e shfrytzueshme. E kjo banesë i ka fiks 79 metër katror, por i ka një shfrytëzim shumë të mirë. Këtu jemi në pjesën e qëndrimit ditor, kuzhina vjen drejt, pastaj kemi tryezarinë dhe komplet pjesa tjetër është qëndrimi ditor. Aja çka është shumë e rëndësishme e kësaj banese është pamja unike dhe e papenguar buzë rrugës A. Kjo këtu, pastaj fillojnë banjo e madhe dhe me dritare, pjesa e garderobes ose vendosja e këpucave dhe i kemi dy dhoma shumë të komode të gjumit. Dhoma e parë është këtu, dhoma e dytë të gjumit është kjo këtu dhe këtu e kemi një WC. E nëse nuk të duhen ty edhe banjo e WC, këtë WC-n mund ta shktheni edhe në depo. Po ashtu e kemi edhe një balkon e cila po ashtu ka pamje të hapur drejt rrugës A. Nga ky balkon e keni komplet horizontin e hapur e të papenguar. Tash do t'ju tregoj në pika të shkurta për pozicionin se sa të mirë ka ky objekt. Këto shtëpia ato që shihen, këtu do të vjen rruga E, vazhdon të nal del te pallati i drejtësisë dhe vazhdon poshtë andaj ka ajo vetura e bardhë që vjen, edhe lidhet me rrethin e rrugës C. Këtu vazhdon rruga A, pastaj drejt andej deri te rrethi i fundit ku është zona e Zllatarit, ku janë dy lagjet, Royal Green Residenca dhe Marigona Hilli. Pozicioni i objektit është në kand të dy rrugëve, rrugës A dhe rrugës E. Me fjalë të tjera, nëse ti sot e blen këtë banesën 79 metër katror me çmimin 1250 euro për metër katror, momentin kur finalizohen këto dy rrugë, metrin katror të kësaj banese e ki 1700 euro për metër katror. Ti vendos, a don me e ble këtë banesë me shumë potencial dhe me çmim të volitshëm, apo don me investu dikon tjetër ku çmimin e ki në kolon. E përveç këtyre detajeve që e cekëm, banesa do t'jetë e gatshme për banim në fond të këtij viti. Nxemjen e kemi të punuar në dysheme, kanë mbet vetëm edhe dyert e dhoma më u punu, dyshemeja më u finalizu dhe detajet tjera në korridore, lifta dhe hymja e objektit në tanësi. Çmimin u cekëm. Për detajet e tjera mund të na kontaktoni e kontratën e realizojmë të noteri. Banesa është në katin e 5 banimit.